Përshëndetje nga ky vend i mrekullueshëm në Bangkok në Tajland. Gjendem këtu në pushime familjare dhe desha që të ju përshëndes të gjithë juve që sot jeni mbledhur në takimin lokal në Klin. Doa të përshëndes në veçanti Ritën e cila organizoi këtë takim, Gjevdet Tafilaj, Muja Serrin dhe të gjithë ju antarë që keni vendosur të jeni pjesë e këti takimi lokal. Të gjithë ju që më ndiqni sot mua, unë dua që të ju them vetëm një gjë. Të keni kujdes me mendimet e juaj. Të keni kujdes se në cilin drejtim ju i orientoni mendimet e juaj. Sepse, mendimet janë sende. Mendimet kanë trup, janë gjëra fizike. Me gjithë ato zbulime që ka bërë shkenca kohëve të fundit, mendimi pozitiv, mendimi i cili e ndryçon jetën tonë, do të jetë pjesë e ardhmërisë sonë. Ju që jeni sot këtu, mund të jeni pionerët e këtij mendimi, e këtij lloji të jetës që ju mund ta jetoni. Por doja që të ju them, të konsideroni se çfarë ju mendoni. Nga i drejtoni ju mendimet e juaja. Për çfarë ju mendoni në shumicën e kohës? Sepse është një sekret i cili quhet sekreti më i çuditshëm në botë dhe ai përbëhet nga kjo fjali. Dhe ajo fjali është ti bëhesh ajo për të cilën mendon në pjesën më të madhe të kohës. Pra unë ju pyes tani juve. Për çfarë ju mendoni në pjesën më të madhe të kohës? Mendoni për brengat e juaja? Mendoni për problemet e juaja? Apo mendoni për gjëra që ju i doni t'i keni dhe nuk i keni? Dhe kur mendoni për gjëra që ju doni t'i keni dhe nuk i keni, ndjeni keq sepse nuk i besoni se mund t'i arrini ato. Dhe unë ju them se mund t'i arrini ato, sepse unë jam dëshmia. Dëshmia asaj se ju mund t'i arrini. Unë kam qenë ndoshta në një vend edhe më të vështirë se që ju mund të jeni sot, në fillimet e jetës sime, në fillimet e karierës sime. Por, unë asë njëherë nuk u dorëzova. Gjithmonë u mundova. Gjithmonë bëra diçka tjetër, ndryshe, jo si gjithë të tjerë, që të realizoj jetën që unë dua. Jetën që unë dua. Dhe jetën që ju doni mund të realizoni. Prandaj, kur të shkoni nga sot këtu? Kur të shkoni nga sot këtu? Filloni të bëni diçka më ndryshe, se që keni bërë më parë. Dhe më thonë, duhet që të konsideroni që të bëni diçka ndryshe, mos të shikoni filma, mos të shikoni lajme, mos lexoni gazeta, por filloni të lexoni libra për zhvillimin tuaj personal. Filloni të njiheni me veten tuaj, të filloni ta doni veten tuaj, të filloni ta falni veten tuaj, të filloni ta vlerësoni veten tuaj. Kur filloni ta doni, ta vlerësoni veten tuaj, gjithçka rreth jush do të fillojë të ndryshojë dhe ju do të filloni të ndryshoni jetën tuaj. Sepse ju jeni ata që krijoni jetën tuaj. Edhe nëse nuk e besoni. Edhe nëse e besoni, nuk ka rëndësi. Sepse është një ligj që quhet ligji i tërheqjes. Ti besove ose nuk besove ai ligj, ai ligj funksionon. Besova ose nuk besova, unë ka ligj universi, është ligji i gravitetit. Në qoftë unë tani do të hidhem nga kjo ndërtesë. Tani jam në katin e 83. Në qoftë do të hidhem nga kjo ndërtesë, nuk do të fluturoj, apo jo, sepse ligji i gravitetit do të më tërheqë poshtë. Edhe në qoftë se unë jam njëri i mirë ose i keqë, ose s'ka rëndësi çfarë njëri u jam. Ligji i gravitetit funksionon dhe unë bie poshtë në momentin që do të mundohem që të hidhem nga kjo ndërtesë. Edhe ligji i tërheqjes është e njëjta gjë. Nuk ka rëndësi ti je njëri i mirë ose i keqë, ose çfarë mendon. Në shumicën e madhe të kohës, atë ti e sjell në jetën tënde. Sepse ligji i tërheqjes ka të bëjë me vibracionet dhe frekuencat që ti i lëshon në pjesën më të madhe të kohës. Në qoftë se këto mendime e tua janë për krizën, janë për mungesën, atëherë më shumë eksperienca, më shumë gjëra do të vinë në jetën tuaj që do ta vërtetojnë mendimin tënd. Nëse mendon se nuk mundesh, çdo gjë në jetën tënde do të vijë të ta vërtetoj se ti nuk mundesh. Por në qoftë se nga sot e të tjerë, ti fillon dhe beson se mundesh, unë të them se ti mundesh. Dhe ti tani ke prekur në informacionet të klubi, unë jam fuqia.
sepse fjalët unja janë fjalët më të fuqishme që mund të ekzistojë në planetin tokë. Fjalët unja askush nuk mund t'i thotë për ju, sepse unja i thua vetëm ti për veten tënde. Dhe në momentin që ti thua unë jam fuqia, në atë moment ti e bën një zbërthim të madh të fuqisë kush ti je. Sepse ti thua unë jam fuqia. Dhe në anën e kundër ti, nëse ose thua unë jam një dështak, atëherë ti fillon me një herë të ndihesh keq. Prandaj prej sot e tutje, unë do të ju sugjeroja që të konsideroni, të flisni fjalë të mira. Sepse gojën mund ta mbyllësh dhe mos të flasësh fjalë të këqija, apo marr parasysh për cilin njeri i flasësh ato fjalë. Ndërsa mendimet është pak më vështirë t'i kontrollosh. Sepse nëse të them mos mendo për një elefant, ti në këtë moment ke menduar për një elefant. Ndërsa nëse të them mos thuaj elefant, ti nuk thuaj elefant. Prandaj prej sot e të që e filloni kontrolloni fjalët që i thoni, në që ose flisni, flisni gjëra pozitive. Flisni gjëra që do të fuqizojnë juve, do të fuqizojnë besimin tuaj në një jetë që ju e meritoni. Tek I Empower të gjeni njerëz të cilët do të ju mbështesin në ëndrat e juaja. Prandaj unë e krijova këtë klub, sepse neve na mungojnë mbështetjet, na mungojnë vlerësimet, na mungojnë. Ne mund t'i themi vetes sonë, okej, unë jam e mirë, unë jam e mrekullueshme, unë jam fuqia e kështu me radhë. Mirë, po kur një qenje tjetër njerëzore të thotë se ti mundesh, dhe të thotë se ti e mirë, atëherë nuk mund ta imagjinoni se çfarë fuqie krijohet. Unë ju dua shumë dhe shpresoj se ky takim lokal tek ju do të ndikoj që ju të filloni dhe të mendoni ndryshe për jetën tuaj dhe të filloni të ndryshoni gjërat në jetën tuaj, sepse ju jeni ato që duhet të ndryshoni gjërat në jetën tuaj. Nuk mund të bëni të njëjta gjëra vazhdimisht dhe të kërkoni rezultate të tjera. Ju duhet që të ndryshoni jetën tuaj. Askush nuk do të vi dhe do të ndryshoj jetën tuaj. Nuk mund unë të ndryshoj jetën tënde. Nuk mund asnjë antar nga I Empower të ndryshoj jetën tënde. Në qoftë se ti nuk vendos sot se unë po dua të ndryshoj jetën time dhe unë dua të jetoj jetën e ëndrave të mia. Sepse ti mundesh. Ti mundesh. Po, pra ti mundesh. Sepse ti mund të kesh, mund të jesh dhe mund të bëhesh çdo gjë dhe gjithçka që ti do. Nëse dikush tjetër ka mund të bëj këtë mrekulli, mundemi edhe ne. Mundesh edhe ti. Shihemi në sukses.